Ndërkohë në Kosovë, veprimtarët e Këshillit për mbrojtjen e të drejtave dhe lirive të njeriut pajtohen me vlerësimin se Kosova ka shënuar përparim në shkallën e lirisë, por ende jo në masë të kënaqshme. Ata tërheqin vërejtjen se statusi i saj me pavarësi të mbikëqyrur dhe gjendja e marrëdhënieve në rajon ende nuk ka krijuar kushte që shteti i ri të rallitet në mesin e vendeve plotësisht të lira. Nga Prishtina njofton korrespondenti ynë atje Besim Abazi. Veprimtarët humanitarë në Kosovë thonë se shkalla e lirisë në vend është përmirësuar, ndonëse jo në masën nevojshme. Në një bisedë për Zyrën e Amerikës, Beqet Shale nga Këshilli për Mbrojtjen e të Drejtave dhe Lirive të Njeriut thotë se gjendja në Kosovë ka psuar ndryshime në krahasim me një vit më parë. Ai pajtohet me vlerësimet e Freedom House që Kosova mund të radhitet në mesin e vendeve pjesërisht të lira. Po, mendoj që Beqet ky është një hap kualitativ për para, me që nuk është një të nësosë vlerësuar si vend, jo i lirë, apo si një vend pjesë si lirë. Pra ka përmirësime, të thuret të gjitha fushët, ka përmirësime, të nuk kemi përmirësime me pakisa aspat. Ta zonë në Kosovë, pakisa të rejtojnë, ndoshtë të mamisë në një vend të Evropës, mamisë në një vend ku ka demokratit të rrëlluar dhe ku prej nga në mbani gjatë se si do të sirën pakisa. Raporti përfshin zgjedhjes si dëshmi të përmirësimit të shkallës e lirisë në Kosovë, megjithse procesi i tyre ende nuk ka përfunduar. Zoti Shala thotë se zgjedhjet ishin të mira kur kihet parasysh se ato janë organizuar dhe mbajtur pa mbështetjen e drejtpërdrejtë të mekanizmave ndërkombëtar që në të kaluarën kishin udhëhequr këtë proces. Zgjedhjet lokale ishin të para që nga shpallja e pavarësisë së Kosovës. Qoftë me pasysh mungesa e përvojës, mungesa e organizimit, mos po krahaja nga ata të cilët kanë përvojë dhe kanë qenë të obliguar të ndihmojnë sonë të verit, atëherë me të orboni progresë. Zoti Shala thot se Kosova ka një rrugë të gjatë për para drejt radhitis së saj në mesin e vendeve plotësisht të lira, dhe kjo kurzote nga status i saj me pavarësi të mbikëqyrur dhe mos njohen nga disa vendet bashkimit Evropian dhe nga Serbia. Por a është i bindur se bashkëpunimi ndërsirë nërmjet vendeve të rajonit do të krijojë një shkallë të lartë të lirisë për të gjithë. Për Zërin Amerikës, Besim Abasi, Prishtinë.